Shqiptari bën gjestin heroik pasi fqinji po digjej nga flakët. Një zjarr i rëndë shpërtheu në një blok banesash në Albi të Suedisë të dielën në mbrëmje. Sipas mediave vendase, një shqiptar së bashku me fqinjtë e tjerë janë kthyer në heronj, duke u ardhur në ndihmë të rrezikuarve dhe duke shpëtuar një burr nga flakët, pasi kishte mbetur i bllokuar në shtëpi. Flakët që përfshin zonën ishin shumë të mëdha dhe nëse fqinjtë nuk do të ndërhynin me shpejtësi, zjarri mund të shkaktonte dhe viktima. Zjarri fillimisht kishte rënë në kuzhinën e banesave dhe më pas ishte shpërndar me shpejtësi, ku brenda ishte një person. Ishte shqiptari nga Tepelena, Kelman Kibini, i cili ishte futur i pari për të shpëtuar fqinjin. Dëgjova nga jashtë që ai po bërtiste dhe hyra brenda flakëve. Nëse nuk do të ndërhyja dhe personi do të kishte vdekur, do ishte shumë e vështirë të jetoja me këtë mendim, tha ai për mediat suedeze. Kibini së bashku me bashkëshorten e tij Matilda kishin vetëm 3 muaj që ishin transferuar në zonë, por që tashmë janë kthyer në heronj të vërtet. Kelmani tregon se kishte hyrë brenda, por dera ishte bllokuar. Më pas, 3 fqinjtë të tjerë që po hidhnin ujë nga dritaret i kanë ardhur në ndihmë për të nxjerrë personin e bllokuar brenda. Burri që jetonte në shtëpi pësoi djegje të rënda, sipas zjarfikësve, por edhe 7 nga 8 fqinjtë që nxituan ta ndihmojnë për ta nxjerrë nga banesa duhet të shkonin në spital për shkak të thithjes së tymit. Ka qenë vështirë të flem sonte, jam akoma i mërzitur nga ajo që ndodhi, tha Kemal Kibini. Në fund Kelman i jep edhe një mesazh për komunitetin. Unë ndoshta kam bërë atë që shumica e njerëzve do të kishin bërë në këtë situatë.